të mbash sekret shtetëror, pra ti identifikosh tani këta persona që duhet jenë shkencëtarët e rinj të Shqipërisë me numra ID-e, sigurisht tregon për një qasje shumë të varfër intelektuale që nuk ka lidhje fare me universitetin. Dhe sigurisht nuk ka si ndodhë ndryshe kur shikon drejtuesit e këtyre universiteteve të cilët nuk vinë nga karriera akademike. Nuk e ka ndërtuar formimin e tyre për mes produktit shkencor, për mes punës 24 orë të analizimit të dënave, të kryimit të ideve të reja që i shërbejnë shëqërisë. Pjesa me madhe tyre vinë nga produkte që janë copy-paste, pra copy dhe plagjatur, dhe redimisht nuk e ka fare bot kuptimin dhe konceptin e një kërkimi shkencor apo edhe rëndësisë një doktorature. Pra, kjo është, si do është, një drame madhe pasi ne ripërsëritim veren, pra nuk mësojmë nga gabimet tona. Pavarësisht se kemi mbi 6 vite që flasim publikisht, unë vetë kam qenë zëvendës ministri i arsimit, e kam bërë të qartë problematikën, qeveria dhe politika vazhdojnë të ecin me të njëjtat hapa në mënyrën se si mendojnë arsimin e lartë dhe shkencën. Dhe këtu duhet fillojmë të ndryshojmë pasi ne kemi dhe raportin e fundit të OECD-s, i cili tregon që Shqipëria në raport me rajonin është vendi me rënien më drastike në arsim. Nëse ne nuk mbjellim arsim, nëse ne nuk mbjellim art, nëse ne nuk mbjellim kulturë, atëherë a do ekzistojmë ky komp shqiptar në të ardhmen? Sepse kuptohemi që bazat e një shteti është arsimi, liqi dhe shëndetësia, dhe të gjitha këto në moment që ne flasim janë në një rënje shumë dramatike. Unë gjithmonë i bëj thirrje qeverisë, politikës të reflektojnë, ketë një pak kontar për arsimin me qëllim që të rinjë dhe të reja dhe për atë që do flasim më vonë për prurjet që do shkojnë në universitete, të kenë një besim të universiteti që do japi më të mirë në mundshme, që do i formohë, që do i ushqej, që do japi një vizion që ata sot nuk e kanë dhe nuk kam se da gjenë gjikundi tjetër. Dhe kjo bëhet duke e ndërtuar universitetin mbi bazat etikës profesionale, mundit akademik dhe shkencor, dhe më pas lidhen me inovacionin gjë që në Shqipëri ende është në bazat shumë të minimale.